hadith thot profeti sallallahu alajhi nuk ka adwa nuk ka tira dhe as ham dhe as safar dhe as naw dhe as ghul çfarë do të thot të tayur dhe pse quhet ashtu të tayur është të ndjesh tërslëk pesimizëm ku shikon ose dëgjon disa gjëra ose në lidhje me disa ditë disa muaj është quajtur ashtu sepse origjina e të ndjerit ose pesimizëm tek arabët i dhujtar e ka fillesën tek lëvizja e zogjve. Shembuj nga të tajurit. Të ndjesh të rslë kur shikon disa për zogjve. Dhe kafshëve, si që korbi, bufi, macja, e zez. Të ndjesh të rslë kur shikon një person të sëmur me të meta. Të ndjesh të në disa dit ose muaj si muaj safër. Të ndjesh të rslë kur has disa numra. Disa për sekteve të devijuara kanë të rslë me numrin 10 dhe disa evropian me numrin 13. Dhe të ndjenë të slë kur thyhet diçka ose bie poshtë. Të ndjesh të slë kur dalit disa yje ose prej horoskopit dhe vëndeve të saktuara. Cila të jera është ndaluar. është ajo e cila është të një rion të realizoj një pun ose të ndaloj për saj. Ndërsa nëse një rion mirë ose keq kur të gjon ose shikon diçka. Për këtë nuk qërtohet vetëm nëse aji vazhdon dhe e ushjen si ndjenjën dhe i sa ose ta pengoj për punëve. A esenon, besimin e cënon të tha ju ribesimin e muslimanit? përgjigja po, sepse e dopson të ka i adhurimin e mbështetjes të ka lahu i vetëm dhe lidhë zemra ti me dikët tjetër që zë bëndo bi dhe asë dëmë. A është të tajuri shirk i math apo i vogël? Të tajuri është shirk i vogël, mohon honë plëtsimin e të uhidit që është dhe tyrë të plëtsohet. Profetë e selam ka thënë, të jara është shirk, të jara është herë. Në dis ti der ka thënë nuk ka adwa nuk ka tiara kush sprovahet me të tejurin çfarë është detyr për të që të shpëtojë ndërty detyr për të është të pendohet tek Allahu i Lartësuar është sënet, është sunet të thot, o Allah nuk kam mirësi vetë ajo mirësi që ti ke caktuar dhe nuk ka tiara vetë tiara që Allahu ka caktuar dhe nuk ka të adhuruar me të drejtë vetë ti si e largon muslimanin sëmundjen e tyras e para të mbështetet me sinqeritet tek Allahu i Lartësuar e dyta të forcoj besimin në saktimin dhe gjykimin e Allahut të Madhëruar e treta të dish se lëvizja e zogjve ose e çdo gjë tjetër nuk ka ndikim në sundimin dhe mbretërinë e Allahut dhe as në gjykimin dhe saktimin e tij